5 persona kanë mbetur të plagosur me armë zjarri pas një konflikti në Laç. Ngjarja ndodhi rreth orës 13:30 të së shtunës në rrugën pranë kishës së Laçit në afërsi të ish-gjykatës së Kurbinit. Të plagosur mbetën Liridon Ismaili, Daniel Gjeloshi, Angelina Xhezaj, Geri Bitri dhe Amarildo Ndoj, të cilët u transportuan menjëherë drejt Spitalit të Traumës në Tiranë për ndihmë mjekësore më të specializuar. Sipas burimeve spitalore, Amarildo Ndoj, 26 vjeç dhe Geri Bitri, 24 vjeç, ndodhen në gjendje të rëndë shëndetësore me plagë në zonën e Legenit, ndërsa 3 të tjerë të plagosur, Daniel Gjeloshi 26 vjeç, Liridon Ismaili 26 vjeç dhe Angelina Xhezaj 58 vjeç, janë në gjendje stabile dhe të vetëdijshëm, me dëmtime në gjymtyrët e poshtëm. Në vendin e ngjarjes kanë ndërhyrë menjëherë shërbimet e policisë, të cilët kanë shoqëruar disa persona për verifikim, ndërsa në ndihmë të tyre kanë mbërritur edhe forcat e njësisë kombëtare të sigurisë nga Shkodra. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po vjon punën për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes dhe dokumentimin ligjor të saj. Autori i dyshuarit të shtonave është identifikuar dhe policia po vijon kërkimin për kapjen e tij.